Pas vdekjes e Anton Çajubit, është shfaqja më e re që do t'jepet në qytetin e Shkodrës, një shfaqje me regji të Andi Begollit dhe që po vendoset edhe në 5 rrethe të tjera të Shqipërisë. Regjizori Begolli tha se kjo shfaqje, edhe pse është shkruar para disa vitesh, është aktuale edhe sot. Është një pjesë është shumë interesante, është aktuale, kemi 4 karaktere që ai Çajubi ka shkruar 100 vjet para, por ndërkohë janë më aktuale se kur, janë gjatë gjithë kohës që kemi bërë analizë dhe që kemi punuar me të, o si ky, na dilnin njerëz real. Por Begolli u ndal për të folur edhe për mënyrën se si do të trajtohet kjo shfaqje në Shkodër. Sado që ndryshojmë në mënyrë të folur apo në toke apo në mënyra të ndryshme të jetuarit, mbetemi një lloj. Po të shkosh në jug, në veri, vetëm fytyrat edhe dialekti na ndryshon, po në thelb jemi të njëjtët. Domethënë, po të njëjtët shqiptar që i bëjmë bish punës, duam të arrijmë gjërat në forma të ndryshme dhe jo në mënyrë me punë siç duhet, siç e ka bërë gjithë Europa. Është dialektore në origjinal, ne jemi munduar që ta sjellim sa më jo në shkodranshe, po sa më të kuptueshme, që si në Shkodër, si në Kuk, si në Puk, kudo qoftë, domethënë. Si në Tiranë merret vesh shumë mirë, domethënë. Dhe i kemi punuar për këtë gjë, për tekstin. Pas vdekjes do të shfaqet të shtunën në orën 18 pranë kishës franciskane në sallën Ilirikum të qytetit të Shkodrës.